إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد تجيف الأفضل متتقين الله سبحانه وتعالى أتر الأفضل فعل يذن دين فنم بريتي كركين إكركين بريتي الله تعالى كيشا فتبتونا ذاكون فتونا أتر شوزان الله نكا كشتهم ndërsa atë që e humbi Allahu nuk ka kusht të udhëzoj, dëshmoj se nuk ka të avruar tjetër me të drejtë, përveç Allahut vetëm pa ortak, po ashtu dëshmoj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i ti, lëvdata e shumë dhe shpëtimi Allahu qofë mbi të, mbi familjen dhe shokët e ti, si dhe mbi gjithë ata që e pasuan atë me përpjekmëri deri ditën e kiametit. E më pas, të ndëruar besimtar, friksojuni Allahu subhanahu wa ta'ala dhe dijeni se disa prej robërve të ti, Allahu i lartësuar i ka lavdëruar dhe u ka premtuar atyre xhenetin ditën e kiametit. Po ashtu Allahu i lartësuar u ka premtuar atyre se do t'i mbledh dhe do t'i bashkoj ata në xhenet bashkë me vepër mirë prej prindërve të tyre, grave të tyre dhe pasardhësve të tyre. Si dhe do t'i ndëroj ata në xhennet me hyrjen e melajkeve tek ata në kështjellat e tyre për t'u dhënë selam atyre me qëllim që të fusin gëzim në zemrat e tyre dhe për të nxjerrë në pa fisnikëri dhe pozitën e tyre tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Besimtar të ndëruar, nuk ka dyshim se çdo njeri me logjik që dëgjon atë çfarë Allahu i lartësuar ka përgatitur për ata, veç se shpreson që të jetë prej tyre dhe brenda grupit të tyre. Mirë po, a është kjo gjë e vështirë? Jo, përkundërzi, ajo është e lehtë për atë që ja lehtëson Allahu subhanahu wa ta'ala. Pasi ata njerëz kanë cilësi të cilat i ka sqaruar Allahu i lartësuar në librin e tij, andaj kush zbukurohet me to në këtë dunja, ai do të jetë prej tyre në ahiret. Pra le të dëgjojmë me vëmendje këto cilësi të cilat i ka përmendur Allahu i lartësuar. Ti kuptojmë mirë ato dhe pastaj ti kërkojmë ndihmë Allahut të lartësuar dhe të luftojmë vetët tona që të zbukurohemi me to, me qëllim që të bëhemi prej tyre. Ka thënë Allahu i lartësuar në librin e tij: "Afa man ya'lamu anna ma unzila ilayka min rabbika al-haqqu faman huwa a'ma inma yatadhakkaru ulul albab alladhina yufuna bi'ahdillahi wa la yanquduna al-mithaq walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusal wa yakhshawna rabbahum ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقب الدار. Vall, ai që di se ajo që të shpall ty nga Zoti yt është e vërteta. A është njësoj si ai që është i verbuar? Në të vërtetë vetëm të Zotët e mendjes përkujtojnë. Ata të cilët e përmbushin besën e Allahut dhe nuk e thyejnë marrveshjen, edhe ato të cilët i mbajnë lidhjet asaj për të cilën Allahu i lartësuar ka urdhëruar që të mbahen, që kanë frikë Zotin e tyre, si dhe i friksohen të keqës o logarisë, pashtu ata të cilët bënë durim për fytyrën e Zotit e tyre dhe që falin namazin dhe japin fshehetas ose hapur nga ajo që ne i kemi furnizuar.
dhe e largojnë të keqen me të mirë. Të tiju dhe u takon shtëpia e fundit gjenneti, gjennetet e adnit, në të cilin do të hynë ata dhe vepërmirët prej prindërve të tyre, grave të tyre dhe pasardhësve të tyre, edhe me lajket do të hynë të ata nga çdo derë të gjennetit duke u thënë, selamun alejkum, shpëtimi qoftë me ju për shkak të asaj që ju durua, e sa vend banimi bukur është shtëpia e fundit gjennetit. Pra, prej cilësive të tyre është se ata e përmbushin besën Allahut dhe nuk e thyej marrveshjen. Do me thënë, ata e kryejnë dhe zbatojnë atë që para Allahu i lartësuar u a ka bërë farz dhe obligim atyre, si dhe i largohen asaj ndaj se cilës ka ndaluar Allahu i lartësuar, si që janë gjynahet dhe ndalesat. Ashtu si kurse ata i përmbushin marrveshjet dhe kontratat që kanë midis tyre dhe midis krijesave. Ata nuk i thyej marrveshjet, nuk të presin në besë dhe as nuk të tradhtojnë. Po ashtu, prej cilësive të tyre, është ata i mbajnë lidhje dhe asaj për cilën Allahu i lartësuar ka urdhëruar që të mbahen. Dhe prej mbajtjes së lidhjeve është ata sillen mirë dhe i respektojnë baballarët dhe nënat e tyre në maksimum, edhe nëse ata janë të mëdhej apo thyrën mosh. Po ashtu, ata i mbajnë lidhjet parefisnore, duke u bërë dhurata, e të tjera lloje të respektit dhe të bamirësisë, si dhe duke i vizituar e tjerë. Qoftë kjo edhe kur farefisi tyre i mbajnë lidhjet me ta apo interpret lidhjet me ta, kur sillen mirë me ta apo kur sillen keq me ta. Po ashtu, prej cilësive të tyre është ata i friksohen Zotit të tyre dhe kanë frikë ditën në cilën do të bëhet llogaria. Për këtë arsye, i shikon ata që ti ruhen Allahut të lartësuar në lëvizjet dhe qëndrimet e tyre, në fjalët dhe në veprat e tyre, në daljen në publik dhe në vendimin e tyre. Kështu, ata i luftojnë vetët e tyre për t'ju përmbajtur plotësisht rrugës së drejtë, duke ju larguar asaj ndaj së cilës janë ndaluar në mënyrë të prerë, si dhe duke vepruar atë për cilën janë urdhëruar në varësi të mundësisë dhe fuqisë së tyre. Po ashtu prej cilësive të tyre sa ata durojnë në bindje ndaj Allahut të lartësuar. Kështu, ata falin namazin, falen me xhamat, agjërojnë dhe bëjnë haxhin, urdhërojnë për të mirë dhe ndalojnë nga e keqja, thrasin për tek e mira, luftojnë në rrugë të Allahut të lartësuar bashkë me prisat e tyre musliman, kur ata ja kërkojnë një gjë të tillë. Po ashtu ata bëjnë durim duke ju larguar gjunaheve të cilat kundërshtojnë Allahun e lartësuar. Dhe edhe nëse ata gjunahe pra i dëshiron shpirti i tyre. Kështu ata e ulin shikimin për të mos parë femrat e huaja, dhe po ashtu dhe femrat muslimane u rinë shikim për të mos parë burrat e huaj, i mbyllin dhe i ruajnë veshët të tyre nga dëgjimi i muzikës, i ruajnë organet e tyre nga imoraliteti, i ruajnë barqet e tyre nga ngrënë e harap dhe nga rrëshpeti dhe kamata. Po ashtu, ata bëjnë durim për caktimin e dhimbshëm të Allahut të lartësuar, si që janë sëmundjet, apo humbja pasurisë, apo vdekja të dashërve, e të tjera gjëra prej llojeve të sprovave që Allahu ia hedh atyre. Pra, ata edhe nëse zemrat e tyre pikëllohen dhe sytë e tyre lëndojnë, ata veç se bëjnë durim dhe vetë përmbahen, si dhe nuk thonë gjë tjetër veç sa të gjë që e kënaqë Allahun e lartësuar. Po ashtu përmendi, prej cilësive të tyre është ata e falin namazin. Ata i falin 5 namazet në kohën e tyre, e nëse janë prej atyre që e kanë obligim namazin me xhamat, ata e falin namazin në xhami me xhamat, dhe nuk e lënë namazin me xhamat për shkak të hipokrizisë apo për shkak të dobësimit të besimit. Por se nëse ata e lënë namazin me xhamat, e lënë për shkak të ndonjë arsye shariatike, siç është sëmundja apo gjërat ngjashme me të. Ata bashkë në faljen e namazëve të obliguara kujdesen gjithashtu edhe për sunetet vullnetare, namazin e natës, witrin,
e të tjera adhurime që Allahu i lartësuar i ka ligjëruar dhe i ka ligjësuar mbi 5 farzët. Po ashtu përmendim se prej cilësive të tyre është se ata janë njerëz bujar, fisnik dhe bamirës. Ata japin zekatin e pasurisë të tyre me kënaqësi dhe vullnetarisht. Po ashtu shpenzojnë për vetën e tyre dhe për familjet e tyre me mas të caktuar pa e tepruar. Ashtu sikur se japin sadaka, ata e nderojnë mikun dhe e ndihmojnë nevojtarin. Po ashtu përmendim se prej cilësive të tyre se ata e largojnë të keqen me të mirë. Nëse ata e kundërshtojnë Allahun e lartësuar, atëherë më pas ata pendohen. E nëse veprojnë ndonjë vepër të keqe, atë të keqe e pasojnë me një vepër të mirë që Allahu i lartësuar t'ia fshi atë. Pasi veprat e mira i fshin veprat e këqija. Po ashtu ata e ballafaqojnë të keqen me të mirë dhe dëmin me bamirësi. Të nderuar besimtarë, njerëzit me to cilësi fisnike dhe vërtyte të larta janë ata cilët Allahu i lartësuar i ka premtuar në fjalën e tij: ulaika lahum uqbat dar jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal malaikatu yadkhulun alayhim min kulli bab salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbat dar. Të tillëve u takon shtëpia e fundit e xhennetit, xhennetet e adnit, në të cilën do të hyjnë ata dhe veprimet prej prindërve të tyre, grave të tyre dhe pasardhësve të tyre. Edhe me lajke do të hyjtë ata në çdo derë të xhennetit, duke thënë selamu alejkum, shpëtimi qof mbi ju për shkak të asaj që ju durua, e sa vend banimi bukur është shtëpia e fundit e xhennetit. Kështu që le të përvishemi punës dhe të zbukurohemi me këto cilësi dhe vërtyte të larta. Kush i kërkon ndihmë Allahut të lartësuar, ai e ndihmon atë. E kush përpiqet të punon për hir të Allahut, Allahu e udhëzon atë. أقول هذا القول وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه وشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين له بإحسان ila jam i dit. Amma ba'd, besimtar të ndëruar, friksojeni Allahut të lartësuar dhe meditojeni librin e tij. Shikoni atë çfarë Allahu i lartësuar ka përmendur në librin e tij prej besimit, fjalës dhe veprave, dhe punoni me to që të bëheni prej njerëzve me virtyte të larta. Shikoni atë çka Allahu i lartësuar ndalon prej saj dhe që urren atë prej besimeve, fjalëve dhe veprave, dhe largojuni atyre, pasi Kurani është zbritur me qëllim që të meditohet dhe që të punohet me të, dhe të punohet pra me atë çfarë gjendet në të. Allahu i lartësuar ka thënë: Kitabun anzalnahu ilayka mubarak liyadabbaru ayati wa liyatadhakkaru ulul albab. Këtë libër ne ta kemi zbritur ty të vegat me qëllim që ata të meditojnë ajetet e tij dhe që të përkujtojnë të Zotit e mendjes. Allahu na bëf për njerëzit e Kuranit, të cilët besojnë në të, e meditojnë atë dhe që punojnë atë çfarë kanë atë, ashtu si çdo dhe të naqet Allahu i lartësuar. Dhe së fundmi mos harroni të luteni për pejgamberin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, pasi Allah thot në librin e tij: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Me të vërtet Allah dhe melajket e ti e lavdrojnë pejgamberin, o ju të cilët keni besuar, lutuni dhe kërkoni shpëtim për të. Allah më salli ala Muhammed wa ala ali Muhammed kama sallajta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammed wa ala ali Muhammed كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين.